Jemi në pjesën e tretë të emisionit dhe do të vijmë të flasim për çështjen e sigurisë rrugore, por tashmë nga ana e ekspertëve, si e shohin ata raportin europian të aksidenteve? A është kjo një praktikë që do të gjejë zbatim në vendin tonë? Ndërkohë, paralelisht pritet që këtë ditë hyjnë në fuqi ndryshimet e reja në kodin rrugor, ndryshime të cilat kanë si qëllim të rrisin sigurinë e qarkullimit në rrugë, por edhe të frenojnë disi numrin e aksidenteve që sipas të dhënave të Instat ka mbësuar rritje të ndjeshme, ndërsa në muajin maj ka patur shifra rekord. Me mua në studio është bashkuar eksperti sigurisë rrugore, zoti Fatmir Hasho. Përshëndetje dhe faleminderit. Përshëndetje, mirësevgjeta. Gjeta. Zoti Hasho, fillimisht e nisim me këtë raportin europian të aksidenteve që është formulari i prezantuar tashmë edhe nga autoriteti mbikëqyrjes financiare. A mendoni se shqiptarët do të arrinë të gjejnë një lloj konsensusi mes tyre? Është pjesë e ligjit të ri për është pjesë e ligjit të ri për sigurimin e detyrueshëm. Do të jetë i mbivlefshëm nga data 1 korrik. Nga data 1 korrik dhe për dëmet me vlerë deri në 30 mijë lekë. Në fakt, në formën e tij që paraqit ai formulari ishte shumë i bukur, i detajuar bile në të gjitha elementët. Pretendoj se duhet funksionoj, por duhet reklamuar shumë që publiku të kuptoj e para njëherë se çfarë duhet shkruaj. Si duhet shkruaj, sepse ishin dhe shumë gjëra teknike aty. Shumë aty parashikoj dhe mënyra e vendosjes së mjeteve dhe jo të gjithë drejtuesit e mjeteve janë të aftë për mund ta bërë këtë. Megjithatë, kjo është një nismë pozitive, sidomos për dëmet e vogla, për të mos e ngarkuar shumë edhe procedurën, sepse deri tani në fakt nuk është aq e lehtë, është pak torturuese, por konsensusi shqiptarëve është pak të vështirë, sepse neve po e them në mënyrë figurative, por është e vërteta që e shikojmë në rrugë, shqiptarët të gjithë kanë të drejtë. Dhe ky është një problem që, domethënë, duhet jetë ajo mirëdashja për të kuptuar, po këtu kemi edhe një problem tjetër, që ndoshta do të flasim edhe pak më vonë. Jo të gjithë drejtuesit e mjeteve njohin mirë rregullat e kodit rrugor dhe kur mund të quhet i fajshëm apo i pafajshëm. Këtu do të marr një shembull shumë konkret. Ne kemi në kodin rrugor atë në që ne e quajmë përparësi e krahut të djathtë. Nëse ju do dilni me kamerën tuaj do vëni të pyesni minimalisht 10 drejtues mjetesh, po të përgjigjen sakt 3, unë e quaj sukses. Nuk e kanë të qartë. Sepse ka ca rregulla të përcaktuara se kush mund të quhet fajtor në një kryqëzim. Pra, është përparësi e krahut djathtë kur kjo nuk është e rregulluar me semafor, kur nuk është e rregulluar me tabela, pastaj vetë pron ai krahu i djathtë. Pra, në këtë pikpamje, domethënë nëse do ndodhim përpara një aksidenti të tillë, çdo njeri duhet ta di dhe duhet jetë i qartë për atë që ka bërë. Po kështu dhe për aksidentet të tjera të sepse përplasjet janë të gjitha formave të ndryshme, për shembull një përplasje nga pras. Asnjëherë nuk është fajtor ai që është përpara. Gjithmonë përgjegjësia është atij që është mbrapa. Dhe kjo për shkak të mosrojtjes së distancës. Dhe këto janë ato elementet që janë kryesorë. Ta vënë në pikpyetje, le të themi gjetjen e tij. Ju nuk e vënë në pikpyetje, po ky thotë pse ndalove ti dhe fillon ky debat, i cili është i zgjidhur shumë kollaj. Ruaj distancën që të mos përplasesh. Dhe ne teknikisht e kemi përcaktuar distancën sa duhet të jesh. Për shembull në qytet me shpejtësinë e lëvizjes duhet të jesh nga 10 deri në 16 metra. Sepse 16 metra është maksimalja, 1/4 e shpejtësisë në katror. E kuptoj. Pra, me pak fjalë e shikoni si një element që ka nevojë që qytetarët duhet të informohen mirë dhe sakt. Duhet të informohen për mënyrën e të shkruarit me qëllim që kjo të jetë sa më e plotë dhe më e sakt kur të shkojë te kompania e sigurimit për të marrë atë dëmshpërblimin që duhet marrë. Meqense jemi këtë çështjet e sigurisë rrugore, zoti Hasho, ne e kemi edhe me grafikisht për sa i përket të dhënave lidhur me aksidentet. Instati ka raportuar se vetëm gjatë muajit janar-prill 2021 kemi 112 aksidente më shumë se e njëjta periudhë një viti më parë, ndërkohë që vetëm për muajin prill kemi një dyfishim të numrit të aksidenteve. Pse ky bilanc sipas jush? Tashti, këtë periudhë kemi folur me qenë se janë edhe ndryshimet e kodit rrugor, janë disa faktor, por faktori kryesor të cilit unë i mëshoj tepër dhe sidomos në këtë periudhë më është krijuar kjo bindje, duke pasur 21 vjet direkt punë me aksidentet, problematika është e drejtuese të mjeteve tani. Tani është hequr pak përgjegjësia e sinjalistikës, sepse sinjalistik ka, është e mirë dhe nëse e lexojmë nuk kemi pse bëjmë aksident. Dhe po të shikoni me dhjetra kronika tuaja që jepni, ka për shembull parakalim të gabuar ku nuk lejohet. Tani ti e ke dhe me tabel, dhe me vizim, dhe me gjitha dhe përsëri prapë parakalojnë. Shpejtësia dihet se sa është në rrugët tona.
Shpejtësia e lejuar është 80 km në rrugët interurbane dytësore, 90 km në rrugët interurbane kryesore dhe 110 në ato që quhen autostrad, ato segmente që janë. Këtu tani shpejtësia këtu te kalohet me 10 herë. Domethënë nuk e ke iden, shikon mjetin rrugë që ecin me shpejtësi maramëndse. Unë nuk e kuptoj njëherë para ku duhet shkojnë. Dhe dyta nuk paraqesin, domethënë vet nuk e parashikojnë rrezikun që shfaq kjo shpejtësi. Shpejtësia është e rrezikshme sepse përfaqëson katrorin në energjinë kinetike, ka një vlerë shumë të madhe. Dhe me 40 km në orë, po të shikoni nëse përplasin mjetet, kanë dëmtime të tilla që ti vetvetiu duhet të heqësh këmbën nga gazi e para. E dyta element shumë i rëndësishëm është për vazhdon përdorimi i alkoolit. Do të ndalemi te këto, okay. Zoti Hasha, një për një me ndryshimet e reja që sjell kodi rrugor, por jo alkolik është prej kohësh i vendosur në kod rrugor. Jo, po janë ashpërsuar masat. Po nuk, shiko, problemi është sepse ne kemi të njëjtët njerëz që përdorin alkolin prej kohësh dhe prapë kemi në rrugë. E këtu duhet të ndalesha, pra përderisa fajtori kryesor i aksidenteve mbetet shoferi, pra mbetet njeriu, ashpërsimi i masave është një element që do të ndikojë. Unë e shikoj shumë pozitiv dhe sidomos përveç alkoolit, është ai domethënë shumë fishimi i përdorimit celularit është mendoj një nga ndryshimet më efikase i cili do të jetë paralel me atë kur u vendos për ripin e sigurimit. Po, në fakt ripi i sigurimit është po një vini, model le të po themi që duhet ndjekur apo jo. Pra, unë e përdor tash si model, po të them që përdorimi i ripit sigurimit 1 dhe përdorimi i kaskës për mjetet me dy rrota ishin dy masa të cilat patën një efekt drejt për shdrejti dhe që sot ti nuk shikon më ose mund shikosh tek tuk në një parip e para dhe pa kaskë në kokë. Bile këtu doja të shtoja, ata që përdorin kaskën vetë duhet të kenë detyrim dhe për pasagjerin që marin mrapa. Sidomos njërë kur janë familje dhe përdorin shumë është detyrim dhe për pasagjerin mrapa. Zoti Asho, në ndryshimet e kodit rrugor kemi penalitetet për celularin arrin nga 5 deri në 15 mijë lekë. Bile, kjo është një masë e duhur, ky penalitet mjafton? Unë mendoj se është i duhur, por nuk më pëlqeu kjo gjithë ky diapazon. Unë mendoj se duhet kishte një shifër fikse. Po pra, se kur mund të penalizohet drejtuesi 10 mijë lekë? 5000 dhe pse 15? Sepse pastaj do të ketë një Një mendim, nuk e di, se si mund të zgjidhë polici. Është diapazon shumë i madh, unë do të isha dakord me një fikse. Do të ishte fikse, për shkak unë do të thoshja 10.000 lekë. Nuk është pak të penalizohesh në xhepin tënd 10.000 lekë, vetëm sepse të mbush mendja për të përdorur celularin. Por ama është e domosdoshme. Ka ardhur një moment që celulari është bërë shumë i rrezikshëm. Shumë i rrezikshëm, është një mjet që të heq vëmendjen absolutisht, nuk ka arsye. Po aty keni parasysh, nuk do të lejohen më të përdoren as kufjet, as bluetooth-at, pra vetëm kush e ka të inkorporuar mund të flasi dhe nuk e kuptoj, problemi më i madh tek celulari për mendimin tim është sidomos kur shkruajnë mesazhet. Sidomos kur shkruan është, domethënë, nga nuk e di, shkelje, s'mund ta quaj shkelje, është një gjë shumë e rëndë. Përdorimin në sistemet e rrjeteve sociale tashmë. Por ata duhet gjejnë kohën e duhur, nëse jenë makinë, si që themi, për shumë, për përdorimin e alkoholit. Do të shkosh në një fest, pi sa të duash, nuk është fare problem, mbyllë makinë aty, merë taksi. Ose nëse jenë një shokjëri, le të bëjmë me hedhin shortin, njëri nuk duhet pi. Pra është detyrim. Me që tha të përsa i përket celularit, një rrisia ishte që në qofë se gjëbite është 3 herë, në herën e 4 thiqet dhe patenta. Shiko, kishte ca pretendime në pjesën e diskutimeve pse duhet penalizohem disa herë për të njëjtën shkelje. Po, unë jam dakord me këtë. Sepse po nuk e preke në thelb personi sidomos shqiptarin. Ne e kemi të detyrueshëm sepse ne jemi nga njerëzit të cilët nuk e respektojmë shumë ligjin. Ne jemi ata që këtu nuk i respektojmë rregullat e qarkullimit rrugor dhe kur shkojmë jashtë jemi nga më modelët. Po të shikosh me statistika, drejtuesit e mjeteve shqiptar kanë një shifër të papërfillshme në rastet e aksidenteve në Europë. Dhe kjo është fal atyre rregullave të rrepta dhe asaj vetdijes që shikoj se ai polici i çdo shteti na shikon në çdo lloj forme. Ndërsa këtu çuditërisht këtë pjesë e harrojmë. Këtë pjesë e harrojmë dhe e shkelim me vetdije. Këtu pastaj te pjesa e policisë unë mendoj ka ngelur pak vetëm, sepse nuk mund t'i realizoj gjitha. Dhe e fundit, edukimi duhet rritet shumë. Kur thoni policia ka mbetur vetëm, çfarë në kuptoni? Duhet ketë një struktur të posaçme në ministri apo jashtë ministris që duhet meret pikërisht më erdi mirë sepse
doja ju të më nxjernit këtë, pavarësisht se unë kam në vetë dijen time. Po, duhet ketë një strukturë të fuqishme, e cila në kod rrugore ekziston në fakt, që quhet Komiteti i Sigurisë Rrugore, me në krye kryeministrin, po ka shumë vite që nuk është shpjellur asherë. Dhe kjo është për të ardhur keq. Edhe disa tentativa që ishin në vitet 2014-15 me disa konferenca kombëtare dhe ndërkombëtare nuk patën efektivitet për arsyeën e thjeshtë se neve në qoftë se do të lëmë detyra për zbatimin e tyre nga organet shtetërore, që nga ministria deri tek më i fundit, duhet kishte në një afat të paktën 6 mujor ose një vjeçar të rimlidhesh prapë kjo konferencë dhe personat përgjegjës të thoshin çfarë kishin bërë. Se ne këtë harrojmë. U bë vjetë konferenca shumë e madhe, e bukur, ndërkombëtare, u thanë edhe shumë gjëra të bukura. Ku jemi sot? Ne na u dyfishuan aksidentet. Pra, nuk është punuar. Nuk është punuar. Dhe kur them policia vetëm, është i vetëmi sektori i policisë rrugore që po punon, sepse në ministri, mja thash edhe një përfaqësuesi të lartë të pushtetit sot në fushën e transportit, drejt për drejtë në një studio tjetër, i thash të lutem, ti shkon atje dhe takohesh, nuk ka një person direkt që thomi të vi nga Europa, nga Brukseli, dhe thot, do takoj shefin e sigurisë rrugore në Ministrinë e Transportit. Nuk ka. Ky është realitet. Një njeri që të merret vetëm me këtë punë, nga mëngjesi deri në darkë, çdo ditë i javës, çdo ditë muajit, çdo ditë vitit. Dhe ky problem, domethënë, ky Komiteti i Sigurisë Rrugore që thash me kryeministin, të raportojë vazhdimisht çfarë është bërë, sepse këtu ne kemi shumë sektor, të cilët janë më vete dhe nuk kanë një kupol e cilat i komandojë të gjitha të shikoj. Ku i kemi sot defektet? Sot defektet për shembull i kemi te rrugët. Do flasim me drejtorin e rrugëve. Ku i kemi sot? I kemi ke sinjalistika. Jo, sinjalistika është pjesë e rrugëve. Po ku i kemi? I kemi te drejtoria e transportit rrugor. Do vëmë të merrim me autoshkollat. Po ku i kemi? I kemi tek edukimi. Çfarë po bëhet? Pra, një sistem i tërë shtetëror që i kontrollon të gjitha hallkat dhe të jetë lart, jetë kupol. Pikërisht pra që mos të mbetet frenimi aksidenteve vetëm ke penaliteti. Nuk mund të jetë i vetëm ky. Është vetëm një pjesë. Bile un kam kërkuar që të bëhen edhe media të bëjë rolin e saj, që për shumë gjëra të tjera e ka dhe e bën shumë mirë, te ky ka ngelur pak mbrapa, sepse shikoj nuk mjaftojnë 5 intervista ose 6 emisione. Un kam thënë dhe jam dakord, e kam pranuar dhe vetë them të bëj emision të përjavshëm, periodik, ose një herë në dy javë, nuk ka rëndësi fare, për gjellët po e bëjmë ditë për ditë. Emisionet e tjera po bëjmë ditë për ditë. Pse të mos kishte një emision të përjavshëm ose një herë në dy javë me profesionist që të regojnë, ja çfarë ndodh me shkelje të gjitha. E dini që njerëzit kanë nevojë për informacion. Në të gjitha qytetet ku nuk ka semafor, qytetarët nuk e dinë se ç'është semafori. Voj t'ju tregojmë, ata që mësojnë autoshkollë, po një njeri që nuk do t'hipi makinës kur, të pak duhet mësoj rregullat e ecjes në rrugë. Përdorusit e rrugës janë të gjithë, mjetet, bicikletat, motomjetet, këmbësorët, jemi të gjithë. Dhe rregullat e kodit rrugor është për të gjithë, nuk është vetëm për drejtuesit e mjeteve. Megjithatë, drejtuesit e mjeteve janë shkaktarët kryesor të aksidenteve. Në vendin e dytë dhe të tretë kë do të rendisnit? Po, përqindja shumë e madhe është kjo që thash, pastaj është një mangësi e pushtetit lokal, sidomos për rrugët rurale, që sinjalistika lëmë të vërtet për dëshiruar. Se kur thash lëvdova pjesën e sinjalistikës, flas vetëm për rrugët që administrojnë nga autoriteti rrugor. Ka akoma shumë punë për të bërë, ka akoma shumë punë për të bërë, sepse e para njëherë cilësia e rrugëve po më lë pak, megjithëse kur pyes më thonë që ende nuk i kemi marrë në dorëzim. Por ndërkohë sinjalistika është bërë mirë, ka vende që duhet të rifreskuar, po në zonat rurale e kemi shumë keq dhe sidomos për qytetet brenda ku sinjalistika në shumë raste vendoset edhe keq. Nuk e bëjnë me një lloj, sinjalistika është do projektin e vet, si çdo gjë. Si një pallat që do projektin e vet për të ndërtuar dhe sinjalistika do projektin e vet. Edhe një pyetje të fundit, zoti Hasho, në gjykimin tuaj, pse është lëni kaq pa vëmendje, le të themi, menaxhimi i kësaj situatës së aksidenteve, përderisa ju thoni që është e vetme policia në të gjithë këtë situatë, pse kjo munges vëmendje nga autoritetet? Nuk e peshojnë sa duhet këtë problematikë? Tu është pika për të cilën nuk jap dot një përgjigje të saktë për arsyen e vetme, sepse unë jam një person privat prej 30 vjetësh, nuk kam pas kontakte me shtetin asnjë ditë që të thoshja për shkakun si funksionojnë, por unë mendoj se jetët që humbasin nga aksidentet rrugore, që natyrisht janë të pakthyeshme, po ndërkohë kemi shumë aksidente
me dëmtime të përjetshme. Kemi edhe një humbje shumë të madhe, po e mbështes tash sepse ju e keni e zonë, është shumë interesant që nuk e keni idenë se çfarë humbje të madhe kemi nga pikpamja financiare në aksidentet rrugore. Ato për shumë një aksident po ta marrësh që nga momenti që ndodh deri në momentin kur bëhet gjithë llogaria, dalin shifra të frikshme. Dalin shifra të frikshme. Zotë Jashua, faleminderit që ishe në Ekozon dhe ne do të vazhdojmë të trajtojmë situata të tilla sa herë të jetë nevojshme. Faleminderit juve. Nderuar miq, kjo ishte gjithçka që kishim përgatitur. Bashkë do të rishihemi sërish të dielën e ardhshme. Deri atëherë, miropafshim.